dashi. Sot një shqetësimi thellë për ndjenjat e të tjerëve mund t'ju bëjë që t'ju jap një vesh dashamirës atyre që kanë nevojë për mirëkuptim. Sot është më e rëndësishme të dëgjosh sesa të flasësh. Punët tuaja duhet të ecin normalisht, duke ju sjell juve dhe atyre rreth jush shumë kënaqësi. Mos u befasoni nëse derdhni disa lot gëzimi në një moment. Demi. Sot mund të përfundoni një projekt që ishte shumë i vështirë, por i rëndësishëm për karrierën tuaj. Mund të duhet të bëni një përpjekje të veçantë për të kontrolluar ndjenjat tuaja. Ju keni lëvizur male për të arritur atje ku jeni dhe është mirë të merrni merita për këtë. Në mbrëmje festoni, ti e meriton. Binjakët. Një ngjarje shoqërore e shumë pritur mbasi një martesë apo pagëzim mund t'ju sjellë lot gëzimi. Kjo duhet të jetë një ditë shumë e lumtur për ju. Kënaqësia juaj mund të duket pothuajse shumë e mirë për të qenë vërtet. Është reale. Relaksohuni dhe shijojeni. Gaforia. Një ëndër e fortë emocionale mund t'ju lëvizë aq fuqishëm saqë zgjoheni me sensin e çuditshëm se ëndra ishte e vërtet. Ndoshta është. Përpjekjet për të kapërcyer pengesat dhe për të avancuar veten në karrierën tuaj, më në fund mund të japin shpagin. Shfrytëzojeni në maksimum dhe mos keni frikë të zbuloni ndjenjat tuaja para të tjerëve. Luani. Bisedat emocionale me partnerin mund t'ju bëjnë të lotoni. Nëse ka pasur vështirësi në marrëdhënien tuaj, ju i keni kapërcyer ato dhe ndoshta keni arritur një mirëkuptim të ri. Çdo marrëdhënie apo miqësi romantike e filluar ose e ecur përpara, tani tregon premtim të qëndrueshëm. Mos keni frikë të shfaqni ndjenjat tuaja. Virgjëresha. Sot mund të ndjeni nevojën për të bërë shumë punë në shtëpi. Ndoshta ju prisni vizitorë ose thjesht doni të keni vendin në rregull për kënaqësinë tuaj. Ju duhet të merrni me lehtësi dhe të mos përpiqeni të bëni gjithçka me një herë. Bëjni gjërat në mënyrë graduale. Peshorja. Disa komunikime intensive me një mik apo të dashur mund të zbulojnë gjëra të reja të mrekullueshme për marrëdhënien tuaj. Ndoshta keni më shumë të përbashkëta nga se keni menduar. Si rezultat, ju të dy mund të ofroheni më shumë dhe të zbuloni një sens të ri reciprok. Akrepi. Traditat e lashta shoqërore mund të jenë një pjesë e fuqishme e ditës suaj. Një ngjarje emocionale në lidhje me familjen tuaj, siç është martesa, mund të ndodhë. Me nxitimin e ndërveprimeve shoqërore, ju ndoshta do të mbani një kontroll të ngushtë në shprehjen e ndjenjave tuaja. Shigjetari. Zakonisht i jepni shumë rëndësi vetë kontrollit. Sot kjo do të jetë e dobishme kur të merrni një lajm të mrekullueshëm që mund t'ju emocionojë. Puna e madhe dhe përkushtimi juaj më në fund po japin shpagim. Lajmet në lidhje me avancimin e mundshëm në punë mund të vinë tek ju. Bricjapi. Prisni disa lajme të shkëlqyera në lidhje me paratë që mund të përfshin përparim profesional. Një mik i ngushtë mund të kalojë disa ndryshime dhe mund të dëshirojë mbështetjen tuaj. Kursi juaj më i miri veprimi do të ishte të dëgjonit më shumë sesa të jepni këshilla. Ujori. Ngjarjet e lumtura që përfshin një të afërm mund t'ju bëjnë të ndiheni emocional. Projektet tuaja, veçanërisht ato të bëra me njerëz të tjerë, mund të shkojnë mirë pavarësisht se duhet të kapërceni disa vështirësi. Mos keni frikë të tregoni se si ndiheni. Peshqit. Aftësitë tuaja intuitive janë në nivelin më të lartë të gjitha kohërave sot. Ju duhet ta keni më të lehtë të harmonizoheni me mendimet dhe ndjenjat e të tjerëve. Mund të jetë një ide e mirë të kontrolloni reagimet tuaja ndaj tyre. Mos u tregoni të tjerëve atë që po mendoni të bëni dhe nuk e dini me siguri se sa do të realizohet.